direkt të përfshirë, të gjithë, është Auland Balla, që ishte ministri i brendshëm, është Zoti Vengu, që ishte drejtori portit, është Zonja Kumbaro, që ishte ministra, është ministra e mjedisit, e cila kishte përgjegjësinë e monitorimit të plerave toksike dhe mbetjeve toksike në Shqipëri. E kuptoni tani, kjo gjë nuk ju takon më ju, tani i takon prokuroris, nga ju ne e pam çfarë morëm. Ju lejuat që 102 kontenier me mbetje toksike të trafikoheshin nga porti Durrësit, nuk duam të dim asgjë për jush. Ju nuk keni, nuk na jepni dot as informacion, edhe nëse do na jepni do gënjeni, se do mbroni veten tuaj. Ne sot presim të dim të vërtetën nga prokuroria, presim që ju mos të pengoni prokurorin. Këtë presim për jush. Ju e lejuat ju lejuat trafikimin e mbetjeve. Lejuat që të ngrihej një skem midis Shqipërisë, Kroacisë dhe Tajland. Nuk duam të dim gjë për jush. Duam të lejoni prokurorin. Tani ju thoni ka nevojë për kohë. Arsye për të penguar hetimin mund të gjeni sa të doni dhe për këtë nuk e kemi fare merak. Këtë aftësi e keni. Edhe lërini këto broçkullat, jo ka ikur koha, jo ka ardhur koha. A, dhe plasun. Tani, se erdhe si zbulimi lullit këtu, të mbaj mend kur mbërrite si një prej zbulimeve më të shkëlqyra të lullit, edhe nuk po hy në të tjera. The këtu që prokuroria dyshon se janë mbetje toksike. Ndërkohë zotrote deklarove se janë mbetje toksike. Tani un kam për detyrë si ministër i kësaj qeverie, po dhe si qytetar i këtij vendi të besoj tek prokuroria. Dhe të shpreh mbështetjen time dhe të qeverisë që kam derin të përfaqësoj, prokurorisë që të shkojë deri në fund kësaj çështje dhe të mos ndikohet nga deklaratat çapaçulash të papërgjeshme, sepse koha kur prokuroria në këtë vend ndikohej ka përfunduar. E vetmja gjë që bëjmë ne gjithmonë, na ke dëgjuar në herë që ne të komentojmë një vendim të drejtësisë? Natyrshëm gjithmonë themi që të hetohet. Ti çfarë drejtin ke që ka ardhur mëngjes këtu dhe thua pse nuk zbatohet urdhri, ndërkohë që tu kthye përgjigja. E ngritë shqetësimin dhe është ky urdhër pse nuk zbatohet? Urdhri po zbatohet. Ma dje, tu dhanë dhe detajet, sepse që të zbatohet urdhri, që të shkarkohet një anije me 100 kontejner, këto kontejnere duhet të vendosen diku, që të vendosen diku, a i vëndi atje duhet plotësoj disa kushte teknike, ministrit dhe ministria përgjegjëse të thanë që po bëhet gjithë puna. Tani, kur ja fut kot, mos insisto të hysh më thellë të ajo, sepse më keq akoma do gjesh. Dhe e fundit. Unë e kuptoj që ty duket vetja si personazh TikTok. Edhe e qan këtë punë. Por kur bie fjala për eksperiencë sa i përket punës, marrëdhënies ndërinstitucionale, dëgjoj edhe të tjerët që kanë më shumë eksperiencë. Dhe tërhiqim mjaft ato akuzat që the, jo është i akuzuar ky, jo është i akuzuar ai, sepse nuk i ngren ti akuzat. Akuzat në kushtetutën e vendit, i ngre vetëm institucioni i prokurorisë.